Në rajonin e Pollogut, mesatarisht brenda një viti, zbulohen nga 100 deri në 1200 persona, të cilët ulen prapa timonit pa e kaluar testin e lejes për vozitje. Gjatë vitit që e lam pas, në numër më të madh kanë qenë të rinjt deri në moshën 25 vjeç, por jo rrallë hasen edhe persona të mitur, të cilët për më shumë herë e kanë përsëritur veprën e njëjtë. Këta të fundit pa lejen dhe dijen e pronarëve të automjeteve, dhe në rastet të caktuara dhe me dijen e tyre, bëhen pjesë e trafikut, me çka e vendosin në pikpyetje sigurinë e tyre personale dhe atë të mbar komunikacionit. Gjatë vitit të kaluar, Policia e Komunikacionit në Gostivar ka zbuluar qindra persona të cilat kanë drejtuar automjetin pa leje vozitje. Numri më i madh i tyre kanë qenë të moshës së mitur. Në regionin e Pollogut, mesatarisht brenda një viti zbulohen nga 1000 deri më 1200 persona të cilët ulen prapa timonit pa e kaluar testin e lejes për vozitje. Persona të moshës së re, por edhe të mitur qarkullojnë me vetura në për rrugët e Gostivarit, edhe pse nuk e kanë lejen për vozitje. Drejtimi i automjetit pa patent shoferi tash e vite më herët paraqet ndër shkaqet kryesore të aksidenteve në trafik, ndërsa po ky problem gjatë këtij viti shënon tendenca rritjeje. Drejtimi i automjetit pa patent shoferi tash e vite më herët paraqet ndër shkaqet kryesore të aksidenteve të trafikut, ndërsa po ky problem është i pranishëm edhe nga fillimi i këtij viti. Sipas të dhënave të policisë, gjatë vitit që e lam pas, vetëm në regionin e Gostivarit janë konstatuar më se 500 persona të cilët janë ulur prapa timonit e në ndërkohë nuk kanë patur patent shoferi. Në numër më të madh kanë qenë të rinjt deri në moshën 25 vjeçare, po jo rrallë hasen edhe persona të mitur të cilët për më shumë herë e kanë përsëritur veprën e njëjtë. Këta të fundit pa lejen dhe dijen e pronarëve të automjeteve dhe në raste të caktuara edhe me dijenin e tyre bëhen pjesë e komunikacionit, me çka e vendosin në pikpyetje sigurinë e tyre personale dhe atë të mbar komunikacionit, njoftojnë nga sektori i punëve të brendshme tetov. Nga ky nivel theksojnë se drejtuesit e këtillë të automjeteve as pak nuk respektojnë rregullat e komunikacionit dhe shpesh praktikojnë mbikalim të shpejtësisë. Mesatarisht për çdo vit në regionin më të gjerë të Pollogut hasen nga 1000 deri më 1200 persona pa leje vozitjeje. Me qëllim të parandalimit të kësaj paraqitjeje tek moshat e reja, policia në gjysmën e dytë të këtij viti realizoi projektin Mos ul prapa timonit pa leje vozitjeje. Në këtë projekt u përfshin 4000 nxënës të shkollave të mesme nga Gostivari dhe Tetova. Ata u njoftuan me pasojat ligjore për drejtim të automjetit pa patent shoferi, por edhe për nevojën e patjetërsueshme për të ndjekur trajnime teorike dhe praktike për vozitje dhe ta kalojnë testin e nevojshëm. Trajnimet e këtilla edukativo-preventive janë parapar edhe për periudhën që vjen, me qëllim të ngritjes së vetëdijes dhe kulturës në komunikacion tek të rinjt.